Rikthehemi në edicionin informativ, në Itali numri viktimave është rritur ndjeshëm në 24 orët e fundit të ditës kaluar. Në fakt, kanë humbur jetën 175 persona, të shohim sa të shifra sot në orën 18 bëhet përgjithësimi. Në total janë 1441 të vdekur kështu në Itali, të infektuarit kanë arritur në 17750, 2795 më shumë se një ditë më parë. Italianët e sfidojnë pandeminë duke kënduar një zëri nga balkonet e shtëpive. Kryeministri Conte ka shtrënguar mëtej masat për të bllokuar me sa është e mundur përhapjen e mëtejshme të virusit. Deri më 25 mars, thuaj se gjithçka do të jetë mbyllur në Itali, dyqane, pabe, disko lokale, hapur do të jenë vetëm farmacitë dhe supermarketet. Gjithashtu, bëhet e ditur se edhe transporti publik do të vijojë të funksionojë, prodhimi industrial do të vijojë, por me masa të forta sigurie për punonjësit. Në total, ndërkohë në Kinë që nga shpërthimi i virusit janë infektuar mbi 80800 vetë, mbi 3000 janë të vdekurit, mbi 62000 ndërkohë janë të shëruarit që vijojnë. Rënje ndjeshme, vetëm 11 raste të reja ka pasur në ditën e fundit. Në gjithë botën janë tashmë mbi 146000 raste të konfirmuara me koronavirus, ndërsa 5942 vetë kanë humbur jetën për shkak të këtij virusi vdekje prurës. Ne do të shkojmë tani në lidhje në Milano, zonën e Milanos në Itali me avokaten shqiptare që jeton atje, Lidhur Arkaxhiu. Zonja Arkaxhiu, përshëndetje, faleminderit për këtë lidhje. Mirëdita, përshëndetje të gjithëve nga Milano. Përshëndetje. Si është situata sot? Kurioziteti është i madh për atë që ndodh atje, jo vetëm për situatën e krijuar, por edhe sepse jeni ditë për para nesh, letë themi kështu. Po, ju dëgjova kur po bënit përmbledhjen e situatës në Itali përsa i përket numrave dhe siç e thatë edhe ju, nuk është infektimi, virusi nuk ka ndaluar, sigurisht jemi ndoshta në kulmin, bile me sa dëgjojmë edhe nga mjekët, nga specialistët e viruseve të infektivologëve, pritet ditët e para të javës që vjen, kështu që edhe Italia dhe qeveria italiane është gjithmonë në lëvizje për të gjetur masat sa më të mira dhe më të dobishme për të përballuar emergjencën që nuk po ndalon. E qartë. Ndërkohë për njerëzit si është kjo situatë? Sa ditë u bën tani mbyllur në shtëpi? Përse i përket Lombardisë u bë java e parë, që është pezullimi pothuajse 99% të gjithë aktiviteteve, siç e thatë dhe ju, janë të hapura vetëm dyqanet ushqimore dhe farmacitë, por gjithashtu edhe për pjesën tjetër të Italisë, jugu u bën pothuajse edhe për ato dita java e parë. Dhe po personat në përgjithësi kanë reaguar shumë mirë duke ndjekur këshillat e qeverisë, sigurisht duke ndjekur edhe urdhrat që jepen me dekrete, por sensacioni është duke parë edhe dhe duke dëgjuar lajmet që italianët kanë reaguar në mënyrë shumë pozitive dhe kanë kuptuar rëndësinë se sa e rëndësishme është të ndiqen këshillat, pa krijuar panik, por të ndjekim këshillat sepse nuk është diçka që është e pamundur. E qartë, humori i njerëzve si vazhdon të jetë në Lombardi, vazhdon të mbetet i lartë apo ka dhe shumë shqetësim? Jo, vazhdon të mbetet i lartë. Mundohemi të japim kuraj njëri tjetrit. Sigurisht rrjetet sociale ndihmojnë shumë në këtë rast sepse kemi mundësinë të shikojmë edhe njëri tjetrin pavarësisht se me distancë, por jemi gjithmonë në lidhje, më thonë me të vërtetë që epoka jeta moderne bjen edhe këto viruse të panjohura, por kemi edhe internetin, kemi shumë mjete që na lejojnë sot që të shikohemi edhe me distancë. Po, e qartë, kështu, në fakt na ndihmon teknologjia fatmirësisht, megjithëse komunikimi edhe na ka bërë që të përcillet shumë shpejt ky virus. Po ashtu siç thatë ju, janë gjërat me të mira dhe të këqijat e tyre në të gjitha kohët. Mirë, zonja Arkaxhiu, ju falenderoj shumë për këtë lidhje Skype edhe ju uroj ju dhe gjithë Italisë shumë suksese në këtë që po ndodh. Ajo që ndodh atje, i kemi sytë atje për të parë si do të reagojë
Italia dhe çfarë do ndodhë atje për të kuptuar edhe çfarë na pret ne të tjerëve këtu që jemi disa ditë në Vonesë. Ne jemi duke pritur dekretin e fundit të qeverisë që do të publikohet, të presim sonte o maksimumi ditën e nesër me ditën e hënë që do të publikohet në Gazetën Zyrtare, dhe me këtë dekret që po presim, qeveria italiane do t'japi detajet për sa i përket ndihmave dhe amortizatorëve social për ndërmarrjet, për profesionistët, për familjet, siç e dini edhe ju, për pezullimin e kredisë, për shembull, për uljen e fakturave për familjet, për pagesat e elektricitetit, ujin, gazin. Kjo është shumë shumë Këto janë shumë të rëndësishme dhe me të drejtën po presim të shikojmë, sepse sigurisht ndërmarrjet e vogla, profesionistët, partita IVA, me sa dim është pezulluar, për shembull, me 16 mars ishte dita e taksave për sa i përket këtyre sektorëve, dhe agjencia e ardhurave duhet të pezulloj pagesat me ditën 16 mars, po siç kanë pezulluar edhe hetimet ndaj ndërmarrjeve, ndaj profesionistave. Po krijohet një fond solidariteti për sa i përket sektoreve të transportit, për sa i përket policisë dhe mbi të gjitha sektorit të shëndetësisë. Kjo do jetë kapitulli i parë i dekretit që do publikojë qeveria italiane, duke dhënë mundësinë që të rritet numri mjekëve, numri infermierëve, personelit të specializuar, të krijohen edhe mundësi të përdoren ndërtesa, për shembull, që ekzistojnë, dhe të përdoren si spitale, dhe sigurisht qeveria duhet të ndihmojë për pajisjen, sepse godinat janë gati, është për shembull një ish panair në Milano, që është gati për të përdorur, por sigurisht pajisjet mjekësore, mjekët, numri mjekëve dhe numri infermierëve duhet të popresim që me këtë dekret të kemi disa informacione të më tepër, domethënë për të kuptuar më mirë këto ndihma konkrete që do vinë nga qeveria italiane. Avokate, faleminderit për të gjithë bisedë. Faleminderit. Faleminderit, mirupafshim, punë të mbar. Gjithë të mirat dhe juve. Ishim me avokatën shqiptare Lidur Arkaxhiu, e cila jeton në rajonin e Lombardisë, për një panoramë të asaj që është duke ndodhur në këto momente atje. Në fakt, videot që vinë nga shteti fqinë, nga Italia, të regën njërën se si italianët kanë zgjedhur të kalojnë këtë situatë të rëndëve, të izolimi, instrumentist dhe këngëtar të ndryshëm kanë interpretuar në balkonet e tyre, dhe shumë fqinë kanë dalë gjithashtu duke kënduar së bashku në korë. Në një nga videot duket edhe instrumentisti shqiptar Eglant Hasa. Situata e trisht duket se mund kalohet vetëm me solidaritet, dhe muzika është një mënyrë e shkëlqyer për këtë. Kërko italianët ka dalë në dritare dhe në balkone edhe për të duar trokitur në shenjë mbështetjeje për mjekët italianë.